Hequr Kështu që në këto kushte u bë precedenti me Berishën, me heqja, po e mbani mend, heqja e pashaportës dhe pjesa tjetër, kjo detyrim paraqitje nuk ishte nevojë sipas tyre të kalonte imunitetit, që për mua atëherë duhet kalonte, edhe për çdo masë sigurimi, qoftë dhe për atë shtetit, duhet kalojë për të gjithë, edhe këtë Ballukun u bën dy masa sigurimi jashtë imuniteteve, pra jashtë Këshillit Mandat Imunitetit. Që ndodhi? Në momenti që gjykata kushtetuese ka marrë për të mirë qenë faktin, pra, se pranoi padin, dhe kur pranoi padin, gjithë njerëzit, kjo fjala pranoi padin, është një term shumë që të tremb. Po. Jo, po te populli, te masa duket pranoi padin, o, pasa pranuar, s'pas ka gjë dhe hodhë fishekzjarr në Lushnjë, pa pa për Berlinën. Edhe në Fier. Edhe në Fier. Edhe në Fier Po Lushnjë një dogji fare, gjithë që kishte drejtora, patronazhist. Ju dori 12 mandate, o Sajmir, ju dogji një mandat, sigur juve. Ta shpjegoj edhe si mori mandate, po fillu një fishekzjarrët pa pa.